Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Dërgjen Morina, sot gjendemi në kuzhinën e familjes tek Instituti Kulinor në Ronzi. Sot për ju ambicave do gatuajmë një recetë të thjeshtë, një recetë vjeshte, të cilën mund ta bëni edhe ju në shtëpitë tuaja. Për rizoton tona duhet orizi karneroli, që është njëri nga orizat më të mirë që e gjejmë në kompaninë tonë në Ronzi. Kremi kungullit, kremi katër djathrat, kërpurat porcini, djathi parmezan, borziloku freskët, një kokor qep dhe fondo bruno. Pra përgatimin e risotos tonë na duhet gjithashtu dhe brodo e perimeve, që na lehtëson shumë punë kuzhinën tonë, që gjithashtu e gjejmë në kompaninë tonë Ronzi, vaj i ullirit për skuqje, kripi për përshije, gjalpa në fund për lidhjen e risotos dhe fistiku për pjesën krokante të risotos tonë. Tashmë kemi vendosur ujin që të zihet dhe do bëjmë brodën e perimeve. Pra, brodën e perimeve është kjo, që e gjeni në kompaninë tonë. Pra, për 1 litër ujë na duhen 100 gram brodo. Tani do fillojmë me gatimin e orizit. Së pari hedhim tigonin në zjarr, pastaj hedhim dhe vajin e ullirit. Një lupë vaj ulliri. Pak qep. Pra pasi kemi filluar të skuqim qepën, do shtojmë dhe një gjethe tafine. Pra tani do e shtojmë dhe orizin, do të skuqim deri në 2 minuta, do e shojmë me syvet. Tani do e skuqim orizin, ko pas kohë duhet dhe të përzije me lukë, që dhe mos të na skuqet vetë njëra pjesë, të na skuqet e gjithë orizin. Dhe sot të na marrë një ngjyrë pak kafe. Por do e shojmë, tërkohë do e shojmë dhe. Tani orizin e kemi skuqur dhe brodën e perimeve kemi gati dhe do e shtojmë brodën e perimeve. Në fillim do ambolojmë orizin. Do ambolojmë orizin. Dhe tani do e lëmë të zihet. Pra tani do shtojmë dhe kremin e kungullit. Dy lugë janë të mjaftueshme për këtë sasi. Gjithashtu do i shtojmë dhe kërpurat porcini. Gjithashtu për këto janë dy lukë mjaftueshme për këtë sasi. Pra tani do vazhdojmë avash avash, do e shikojmë vetë dhe do ta përzijem, që të bëhet një masë një trajqme. Ko pas kohë dhe të provojmë gjithashtu edhe orizin, në qofë se nga ka kaluar zirën apo s'ta ka kaluar. Po tani do ngrovim kremin e djathit, kremin e katër djathrave, që na duhet për katën tonë. E kemi si produkt, por është tip-top, por që neve na pjatë na duhet pak i ngrohtë. Tani fillojmë dhe me skuqin e fëstekut. Nuk ka nevoj për vaj, sepse ka vajnë e vetë. Ne do presim të bëhen qikro konte për pjesën e risotos. Tani pasi që orizi ka zirë, do fillojmë që të shtojmë gjalpin për pjesën e kremozitetit. Një lukë gjalp është të bollshme. Dhe dy piron djathë parmezan janë gjithsej të bollshme. Tash fillojmë me përzirjen e risotos për pjesën e kremozitetit. Dhe sa të arri një masë kremozitetit që e shojmë. Pra në fund do të provojmë për shije pasi e kemi lidhur. Në qofë se na duhet do e edhe pak krip Himalaje që gjithashtu gjithën e kompaninë tonë. Tani pasi ka përfunduar gatimi risotos, do fillojmë me servirjen e risotos. Tani do fillojmë me përfundimin e pjatës, do shtojmë fondo brunën. Pastaj do fillojmë me kremin e djathit. Pas kremit djathit do fillojmë me kërpurat porcini. Pas kërpurat porcini do i shtojmë dhe fëstekun e skuqur.
Pas fëstekut do shtojmë dhe emulsionin e bërzilokut. Kurse për fund do shtojmë dhe pak piper kokër të kompanisë Neronzi. Pra për fondobrunën na duhet 1 litër ujë, 100 gram fondobrunë dhe arrim ato që duam ne. Kurse për emulsionin e bërzilokut na duhet të zihem bërzilokun e freskët për 1 minutë. Gjithashtu pas 1 minutë pas ta zihem ta fusim në ujë të ftoftë me alkool që të bëjë një shok, që të ruajmë ngjyrën që ne duam dhe ky është emulsioni që ne duam pastaj. Kjo është qëtjeta për ju sot, risotto e vjeqës me produktet e kompanisë Neronzi, ju bëftë mirë.